Përshëndetje, unë jam Ismeti, jemi me emisionin e Lulev në Gurmania Channel. Këto jemi në Agrokop, në ambient e pune, ku do të prezentojmë njerën nga Lulet, ashtë fikus elastika, do të përcjellim karakteristikat e sajna, rritjen e sajna dhe shumë lloj dhe disa karakteristika tjera. Lulja fikus elastika ka prej ardhen prej veneve tropikale dhe subtropikale. Kryesisht kjo lule është përdor për prodhimin e kauqukit në ato vende, ndërsa të ne përdoret për zbukurimin. Gjethet e sajna janë shumë karakteristike edhe përdoren për zbukurimin e ambienteve të mbrenshme, si salonev, të shtëpit e banesat, zyret, në përshkolla edhe në për të gjitha ambientet e mbrenshme. Ne këtu kemi marrë edhe një fikus të cilin edhe do të prezentojmë edhe do t'i thujmë disa karakteristika për to. Faktikisht kjo është një fikus elastika, i cili është bimëdrurore, si që edhe cekëm edhe maheret, i shqyqojmë gjethet, i ka gjethet shumë të mdaja, edhe karakteristike, edhe ban një mos të madhe të gjelbrimit, e cila përdoret në ambjentet të ndryshme, si që i cekëm edhe maheret, në për salonë, shtepi, zyre, apo edhe në restoranet të ndryshme. Gjithashtu, fikus elastika ka karakteristik që nuk duron lakshti shumë të madhe të ujit. Preferohet që gjdo 15-20 dit të përdoren plehra plotësuse, plehra të lëngshme plotësuse. Temperaturat për fikus elastika sillet prej 13-25 gradë Celsius, që janë temperaturat optimale në cilat duhet të rritet. Nuk duran rrezet direkte të diellit, prandaj duhet të ruhet prej rrezeve direkte të diellit, kryesisht në shpër ambiente të mbrenshme, po edhe në ato ambiente të mbrenshme ku rrezet direkte të diellit bin mundet të krijojë smundje të gjethet ose të krijojë djegje të gjethet. Tjetër karakteristik për fikusin, fikusi mund të shtohet me copa, faktikisht shtimi bëhet me prerje. Prerja bëhet në prerja kërcelve të gjysmë drunjëzuar. Faktikisht nëse dojmë prej këti kërceli, mujmë të nxjerrëm të gjdo nyje, mujmë të nxjerrëm nga një bim të re. Prerja e pjesës të poshme ku do të bëhet rrënjëzimi bëhet 0.5 deri 1 cm në nyjen, mënyrë që të bëhet rrënjëzimi i saj. Për rrënjëzimin e saj, faktikisht pas prerjes pjesa e prerë duhet të futet në ujë dhe duhet të qëndrojë 6 deri në 8 orë, mënyrë që qumshti i fikusit të lirohet ato. Pastaj mund të futet në substrat dhe për 2 javë deri në 3 javë faktikisht veç bëhet rrënjëzimi dhe ne kemi një bim të re. Dhe kryesisht duhet të jetë substrata e cila përdoret për rrënjëzimin. Nëse kemi hormone faktikisht që stimulojnë rrënjëzimin më të shpejt, është shumë më e mirë se rrënjëzimi bëhet më i shpejt edhe më i fuqishëm. Edhe për një periudhë më të shpejt bima mund të transplantohet në vazën e përhershme. Zakonisht vazët në cilën mbjellet duhet të jetë 80 cm diametri i sajna, ndërsa pas rrënjëzimit aja vendoset në një vazë deri 20 cm. Këto janë disa prej karakteristikave të fikus elastika. Gjithashtu është rëndësishme që nëse dojmë që bimin ta bojmë ma të dendur, si që po shijet të kjo, kemi edhe disa krasitje, janë prerje, mënyrë që të bohen ma shumë degzime, shi që pas prerjes, janë bohen dhe degzime, ta është bohen prerja e degjes kryesore, prej degjes kryesore kemi disa degzime tjera, prej degzime tjera kemi bohen edhe një krasitje tjetër, mënyrë që të ka sa ma shumë mos vegetative edhe lulja të jetë sa ma e bukur. Tjetër karakteristike kësaj, preferon që nëse dhomat ka lakshtit pak të tajrit, preferohet që të bëhet një spërkatje
e ajrit, në mënyrë që të krijohet një lagështie e ajrit. Gjithashtu, kjo ka gjethe të mëdhaja dhe është e preferueshme që ko pas kohe mundet të mbledh pluhër, të pastrohen gjethet me një leckë ose diçka të tillë, po tashti kemi edhe sprej të ndryshëm cilë përdoren për shkelqimin e gjetheve edhe për pastrimin e tyre. Këto ishin disa karakteristikat e fikus elastika, shihëm në emisionet e radhës nga unë Ismet Rukolli.